محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أرسله الله بالهدى والدين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تمسك بسنته واقتدى بهديه إلى يوم الدين وبعد. Të ndëruar dhe të dashur vëllezër besimtar, njeriu në jetën e kësaj bote ka ardhur me një qëllim të caktuar, e që është edhe qëllimi final i çdo njanit prej besimtarve musliman. Dhe ky qëllim arrihet me përkushtim, me sinqeritet dhe seriozitet. Çfarë qëllimi kemi që jemi në jetën e kësaj bote? Shumë kush mendon se i kemi ardhur këtë botë për një periudhë të caktuar kohore, me hangër, me pi, me umartue, me lanë disa trashëgimtar, me lanë pak pasuri, me lanë do një titull shkencor, me lanë diçka kështu edhe me shkun botën tjetër. Të gjitha këto janë në natyrshmërinë e njeriut, edhe ushqimi, edhe pija, edhe veshmbathja, edhe martesa, edhe shtimi, edhe lanja trashëgimtarve, lanja e pasurisë, lanja e autoritetit, lanja e titujve, lanja e punëve të mira. Mirë po, qëllimi final i besimtarit musliman këtë botë është që ta kënaqë Zotin e ti. Dhe çdo herë kur don me ditë veten se a je duke ecë drejt këtij qëllimi, a je në rrugën e duhur, në rrugën e qëlluar, shikoj punët e tua, a janë punë të cilat e kënaqin Zotin tënd apo janë punë të cilat e hidhrojnë Zotin tënd. Ne nuk kemi mundësi absolutisht me i knash të gjitha krijesat, ndërsa kemi mundësi me knash krijusin. Andaj pra, synimi ynë është që ta adhurojmë Allahun natën edhe ditën njetën e kësaj bote. Çdo punë që e bojmë, ja dedikojmë, ja kushtojmë ekskluzivisht Allahu Teala. Dhe punët që i bojmë, kuptot për punët e mira është fjala, sepse nuk bëhet ndonjë punë e keqe edhe me thonë me emrin e Zotit edhe për Zotin. Mirë po, punët e mira që janë për ditëshmëri e jonja duhet ekskluzivisht të bëhen me sinqeritet, me ikhlas dhe t'i kushtohen, t'i dedikohen Allahut të madhruar. Me qenë se jemi krijesa, jemi njerëz të përbërë nga kjo pjesa e jashtme edhe nga pjesa e brendshme që është mendja logjika, atëherë mundemi edhe me gabue, sepse është në natyren njerëzore me bo gabime. Me bo gabime të vogla është në natyren njerëzore. Nuk është në natyren e engjëjve me lajkeve me bo gabime, sepse jenë krijesa të ruajtura nga gabimet dhe nuk jenë të krijuara si kur ne. Me lajket nuk e kanë atë lakmin apo epshin që shë ka krijesa njeri. E me qenë se e kemi lakmin, e kemi atë epshin që në nëzit nga njerë për punë një të mira, atëherë mundemi me ra edhe me bo gabime të pa dëshirume. Apo mundemi me bo nga njerë edhe gabime aksidentale që se kemi në plan apo në program apo projekt me bo në i gabim. Andaj, Islami, kjo fe e letë të cilën e ka përzjedhë Allahu për ne, ka hapë dyrt për gabimtarët. Dhe të gjithë ne në një mënyrë apo tjetër bojmë gabime të vogla. Po inshallah Allahu Teala na ruan edhe prej gabimeve të vogla, po në veçanti prej gabimeve të mëdha. Sepse gabimet e vogla është ma letë me i te i kaluë të ndëruar vlazër. E bën një gabim të vogel, pasaje me një pun të mirë dhe fshihet. Sepse Allahu Teala thët, innel hasenat ju dhib në sejiat. Punët e mira i fshin këto të këqijat. Pastaj pejgamberi alayhi salatu wassalam ka thon pasaje
të keqen me të mirë. Pse? Sepse kjo e mira e fshin ato të keqen. Kështu është këto gabimet e vogla. Mirë po nëse njeriu bën gabimet të mdhaja, bën gjënahet të mdhaja, bën gjënahet të këpshme, bën gjënahet shkatruse, qka do të me bo atëhere? Atëhere prap Allah e kalon derën qelë edhe ju thët besimtarve që bojnë gabimet qofshin të vogla apo të mdhaja. Wa tubu ila Allahi gjemiën e juhel mu'minun leallekum të flihun. O besimtar, pëndahunit të gjithë tek Zoti. Për çfarë arsye? Që të gjeni shpëtim, që të jeni të shpëtuar. Nuk do të flasim për temën e pendimit, mirë po vetëm shkurtimisht, para se të pendohemi, të shohim kushtet të cilat duhet me i plotësua besimtari musliman që bën gabime e pas tyne pastaj pendohet. Më i miri prej besimtarve musliman është ai i cili pas gabimeve, pas gjunaheve pendohet, apo jo vetëm me majën e gjuhës, po pendohet me zemër. Edhe ndihet keq. Andaj kushtet e pendimit para Allahut Teala janë 6. E para prej tyre kur njeriu gabon, pendohet, bën tëubë, bën pendim, çka të jetë i sinqert në pendimin e tij. Se sinceriteti, ikhlasi, është një adhurim i veçantë që Allahu a ka dhënë robëve të tij të veçantë. Jo çdo njoni është mukhlis, jo çdo njoni është i sinqert. Jo çdo punë e mirë që e bojnë ka në to sinqeritet. Ka një herë disa punë ka dhe si faqësi, ka hipokrizi, runa Zot. Andaj pra, sinceriteti është kushti i parë për me të pranu ty pendimi. Pra me të pranu pendimi tek Allahu, duhet me qeni sinqert në çdo punë, e sidomos kur pendohesh. Për Allahu Teala thot: "Wa ma umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahud-din." Nuk janë urdhëruar për diçka tjetër, vetëm që ta adhurojnë Allahun me çka me sinqeritet. Pra besimtarët musliman nuk janë të urdhëruar për diçka tjetër, vetëm ta adhurojnë kan Allahun me sinqeritet. Andaj pendimi pra është adhurim në vete, është ibadet në vete. Dhe për çdo ibadet duhet me pas sinqeritet, andaj edhe në pendim kush zohet, kush është me pas kën, me pas sinqeritetin. E dyta prej kushteve të pendimit, që me u pranuat pendimit të ubeja, është me u largu prej mkatit, me u largu prej gjinahit. Dhe pendimi të ubeja nuk mund të paramendohet të nderuar vëllezër dhe motra, nuk mundet me u paramendu pendimi duke qenë në vazhdimësin mëkate. Ti e ki ndërmen me bëgjënohe, po kishe po pendona. Jo, nuk pranohet. Pra, je i sinqert e para. E dy të largohesh prej gjënohet, pastaj qka pendohesh. Jo me vazhdu ti në gjënohet, ty të bohara, me të pipi, alkoholike apo narkotike, o, zëtë fanë, edhe me utalë, me bohajgare. Po i lena to, pastaj qka? Pastaj pendohesh. E treta, keq ardhja me të ardhë keq për gjënohet, për gabimet që i ke bo. Dhe keq ardhja për gjënohet është pendim në vete. Pra, e bën gjënohen gabimin. A je i knaqën? Po, i mjeriti. Së është puna në regull hiq. Valla e po njëhë na keq, e po mërzit, e po qaj për gjënohet që i kom bo, mirë është puna. Jënë shenjat e parat pendimit edhe të pranimit të pendimit. Andaj vlazën të nderuar, gjënohet në këtë bot pastrohen, gjënohet këtë bot fshihen, gjënohet në këtë bot digjen me zjarin e keq ardhjes, me të ardhë keq, me të djek zemra, flak me të pas zemra, për shkak gjënohave, për shkak të kalures tonë jetë mirë. Nëse zemra jote po digjet si kur qiri, për shkak gjënohave, i ke djek gjënohet. Nëse zemra jote nuk po digjet dhe nuk po ndijen keq ardhje, atëherë gjënohet fshihen, edhe digjen, edhe pastrohen dikun tjetër me zjarin e kujt gjehnemit. Ja kimi i djeg me keqardhen këtë bot, ja kimi i djeg gjënahet në botën tjetër me zjarin e gjëhnemit, runa Zot prej ti. E katërta prej kushteve të pendimit, vendosmëria edhe qëlimi që mos me u këthy mon në atë gjëna. A ka mundësi njeri u me u pendue? I sinqertë dhe me i plëcu këto kushte?
edhe e ka vendosmërinë, qëllimin mos më u kthye, po çe shkoj mas në vitin 2 para pronca xhena. A ka mundsi? Ka mundsi. Prap duhet pendim i ri. Amo jo ti pe bëj e hajt se pendona, se shumë kush po bën xhenahe e po thot hajt se unë jam i ri, jam djal i ri, jam djal i bukur, jam djal simpatik, jam djal karizmatik, jam kështu jam ashtu. Edhe po i vjen me lekë vdekjes, edhe po i thot o ti bukurosh. O ti simpatik, o ti karizmatik, hajde se po shkojna, papa ka dole, po shkojna botën, tjetër pa u penduic. Andaj pra me pas kujdes, edhe trit, e ja vëlla po bëjt gjenohe, e, kur e kinder me u penduic, që atëher ka pleshnia, si i vendosta, atëher dije që s'ki me u penduic. Ka me talë vdekja pa u penduic. Bile, bile, ata cilët mendoj me u pendu veç pleshni, gjenohet ju kalojnë në normalitet. Edhe qka? Po thojnë, po sikur që po bëjt gjenohë, sikur këta, po më i ka njeri me jetua, po po me jetu, më nëshë po qysh jetan, a jetan me faqet bërë dhe me faqet zezë. Se njani tha hoqë e fende, i kishë pyt një hoqë, a më në ta njeri tha me jetu pa namaz? Tha, jo, ja Allah tha më në ta sone pa namaz, jemë dhe po jetaj. Jo jetan, po jetan sikur tjetër kosh, nuk jetan sikur këta namaz litë, se me jetu më nëshë, a mos para mendohet jeta jote, edhe jeta muslimonit pa namaz. E pesta, pendimi të bëhet në kohën e pranimit të ti, sepse Allah nuk e pranon pendimin e ati që i ka ardhë shpirtin fët, po dhe me i dalë shpirti. Gjdo herë pranohet pendimi, përveç se në dy rasten nuk pranohet pendimi. Në momentin kur shpirti dënë me dalë, edhe gëgëgëgë, po dënë me dalë, në këtë moment, nëse pëndosh e pëndu për i frikës, këtu nuk ka pendim. Edhe një rast tjetër është, kur zohën njerëzit një dite, kjo është shaj prej shenjave të mëdha të kiametit, edhe po shikojnë ka lindja, nuk ka lind dili ka lindja, ka lind ka prendimi, knej prendimi. E në këtë rast nuk pëndua pranohet, nuk pranohet. Pse? Sepse tash e ke po shenje madhe të kiametit, e pej frike se kje. Jo që ti je duke u pëndu që po një keshadhe. Edhe gjashta, prej kushteve të pranimit, të pendimit tek Allahu është me ja u kthye të drejtat robëve të Zotit, apo me ja u kthye të drejtat pronarve që ne i kemi dëmtuar, nëse gjënahi lidhet me të drejtat e njerëzve, nëse gjënahi lidhet me njerëzit. Pra, edhe këtë të me pas shumë për asysh, se dikush vjedh, dikush mashtron, dikush tradhton, dikush rën, edhe i thët Zotit falem, po Zotit njëherë ta ka kushzu me ta falë ty qaj që e ke rajt, qaj që e ke mashtrua, aj që e ke tradhtua, ati që i ke vjedh, pastaj ta falë Zotit. Pra që ka lidhen me njerëzit, du të mja u këthy të drejta, du të mja u këthy hakun, du të mja u lip halalin, që ka lidhet me Zotin, për namaz, mu si thuj ti e hoqës, unë falë, ose gjematit, thuj Zotit unë falë, se kam qenë i ri se këm pas falë namazin me regull, apo se këm pas agjeru Ramazanin që shduhet. Andaj, të ndërrua vlezër, nëse plotësohen këto 6 kushte të pendimit, tjenit bindur se Allahu ka me i falë 100%. Pra nëse plotësohen këto dhe kemi kuptu mirë këto kushtet, se shumë kush po thëtë, në regullon e kërkoj falë e Zotit, sinqerisht e kejtë, po të se di njerëzit ama kanë falë. Nëse të lidhen gjenohet me njerëzit, du të pa tjetër edhe njerëzit me ta falë. Për ata shumë bukur e kanë thonë hoxhallarë tonë të vjetër, Allah i më shiroft, edhe të vjetrit nga mesi tonë, me hak, me të drejta të Zotit, shkët e këzotit, me hak të Zotit. Me hakun e njerëzit, mu shkët e Zotit, se Zotit nuk ta falë. Allahu na falët, Allahu na udhëzoft. Edhe gjendjen tonë, gjendjen e popullit tonë, gjendjen e muslimanëve kudo që janë në botë, Allahu e përmirësoft. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى والصلاة والسلام على أشرف الخلق والأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين وبعد فاستيتن دروع بلزر مسهرني سبرمتيمة الزوتة ين مضشتوره
Premtimet e Zotit janë shumë përgëzuese, shumë si hariquese për besimtarët musliman, në veçanti për dhe të tjere që dëshirojnë të pendohen në përgjithësi. Për ata Allahu Teala shumë qartë edhe shumë ambel i thret robrit e ti. Qul ja ibadija alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. O robrit e mi, ju të cilët e keni ngarkuar veten me gjunahe të shumta, me gabime të shumta, mos e humbni shpresën asnjëherë nga rahmeti i Zotit. Si mos me humbë shpresën, se Allah po thot inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, sepse Allahu i fal të gjitha gjunahet me kusht, me i plotësuar ato kushtet e pendimit të tawbes. Pse i fal të gjitha gjunahet? Sepse është El Ghafur, falës i madh, El Rahim, mëshirues i madh. Allahu na falt, Allahu na mëshiroft, edhe në rrugë të drejtë, në rrugë të mbarë, Allahu na udhëzoft. Si që dini, kemi paralajmëru javën e kaluar, vetëm po kujtoj se besoj se keni harrua sot në mënyrë të organizuar për imamit e pastaj edhe xhamati, do të bëjmë edhe këtu një punë vullnetare, shumë të dashur tek Allahu, do të bëjmë dhurimin e gjakut. Dhe në këtë kohë të verës, kur ka shumë të smur, operacione të ushtu dita ditës, sulme të ndryshme, aksidente të ndryshme, vrasje plagosje, ku ta dione, ka nevoj ma shumë se kur dhe herë dhere me tani me dhonë gjak për vëllezit edhe motrat tona të sprovuara. Andaj ju këshalu të gjithve me preashtim të rastet e veçanta që kanë probleme e shëndetin, drejtohoni poshtë tek sala ligjeratave, është ekipi që ka orë nga transfuzioni gjakut, edhe me dhonë gjak, sepse dikush sot po e pret një pik gjak prej nesh, edhe nesër kemi me prit na një pik gjak prej dikuj tjetër. Andaj, ai që mbjell edhe ka me korë, e korja është që në këtë botë ka me të gjetë, pas taj ka me të gjetë me shpërblimet të mëdha edhe në botën tjetër. Allahu na faltë, Allahu na udhëzoftë, e me kontribu në pun të mira të mara, e ku është i knaqër Allahu, Allahu gjdëherë në mund soft. Inna Allahe wa me la i këtë huju sallu në alën nëbi, ja e juhe lëdhina amenu sallu alejhi wa sallimu teslima, Allahume salli ala Muhammedin wa ala Ali Muhammed, kema sallajta ala Ibrahima wa ala Ali Ibrahim, inna ke hamidu me gjidë, wa barik ala Muhammedin wa ala Ali Muhammed, kema barakta ala Ibrahima wa ala Ali Ibrahim, inna ke hamidu me gjidë, ibad Allah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba, wa yanhani al fahshai wal munkari wal baghi, ya'idhukum la'allakum tadhakkarun, wa aqimu s-salah, yarhamukum Allah. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله